Por vetëm 2 minuta u ratifikuan nga Kuvendi i Kosovës marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kuvendi i Kosovës pas më shumë se një orë filloi seancën. Legjislativi i vendimit më 84 për 3 kundër dhe një abstenim miratoi marrëveshjen Kosov-Serbi, me kaq që dhunë ndërprer seanca. Votimit i ka paraprirë një protestë dhunshme organizuar nga vetvendosja, me të cilën kërkoi anulimin ratifikimit të marrëveshjes. Jashtë ndërtesës së Kuvendit, policia e Kosovës ka intervenuar për herë të dytë duke arrestuar edhe 16 aktivistë, ndërkohë që disa orë më herët ata kanë thënë se si janë arestuar edhe 37 të tjerë. Por policia e Kosovës ka deklaruar se si vazhdimësi e protestës të dhunshme nga, nga nga e protestuazve, zyrtarët policor të saktuar me plan operativ në dëtyr për ruaj që në rendi dhe sigurisë publike janë dëtyruar që proporcionalisht të veprojnë dhe njëherës të reagojnë për të vëllë situatën në kontrol. Si pasojve primeve dhe sjedjeve të tila nga, nga nga e protestuazve dheri në këto momente, 7-10 zyrtar policor kanë pësuar lëndime trupore dhe kanë kërkuar ndimje kësore, deklaron policia. Ata konfirmojnë se gjatë intervenimit policor të më tani janë shëqyruar për në stacionet policore 68 protestuas të cilët po trajtojnë në bas të procedurave ligjore dhe konventës për respektimin e të drejtave të njeriut.